Kristina dhe do të shoqëroj në 6 vende fantastike në për Shqipëri. Aventurë, natyrë, histori dhe shumë vende të veçanta të cilat ndoshta nuk i keni vizituar ndonjëherë. Gjitha këto do të shikojmë së bashku në Albanian Road Trip. Udhëtimin tonë të parë do ta nisim me Bregdetin Qendror Shqiptar, veçanërisht Durrësit, por do të shikojmë edhe Kepin e Rodonit, plazhin e Gjeneralit, Spillen dhe Kalan e Bashtovës. E jani me ne. Durrësi është qyteti i dytë më i madh në Shqipëri. Është një nga qytetet më të lashtë dhe më të rëndësishëm ekonomik të Shqipërisë. Durrësi është i vendosur në Bregdetin Qendror Shqiptar, rreth 33 kilometra në perëndim të kryeqytetit Tiranë. Ai ndodhet në një nga pikat më të ngushta të detit Adriatik, përballë porteve italiane të Barit dhe Brindisit. Durrësi mbahet mend edhe si kryeqyteti i shtetit shqiptar nga 7 marsi vitit 1914 deri më 11 shkurt 1920. Ai u bë kryeqytet i mbretërisë së Shqipërisë nga Princ Viti, kur zbarkoi më 7 mars të vitit 1914 e deri në vendimin e Kongresit të Lushnjës të datës 11 shkurt 1920 për shpallin e Tiranës si kryeqytetin e ri të shtetit shqiptar. Në periudhën romake njihej me emrin Dyrrah dhe ishte ndër qytetet detar me një fortifikim të fuqishëm. Me pozitë strategjike dhe skel të klasit të parë, ai ishte kreu i rrugës Egnatia, që lidhte Romën me Konstantinopolin. Mbreti Epidamn ndërtoi pjesën e fortifikuar të qytetit në juglindje të malit të Durrësit, kurse nipi i tij Dyrrah ndërtoi portin që për shumë e shumë shekuj mban emrin e tij. Nga këto dy emra mbijetoi deri në ditët tona emri Dyrrah, për vetë rolin e tij si liman port. Porti i Durrësit është një nga portet më të vjetër të Europës në detin Adriatik dhe një nga kryeveprat ballkanike të komunikimit të Perëndimit me lindjen dhe anasjelltas. Ai është përcaktuar si një pikë hyrjeje për korridorin e 8 të transportit që fillon nga Shqipëria, kalon nëpërmjet Maqedonisë dhe Bullgarisë për të mbërritur në portin e Varnas dhe Burgasit në detin e Zi. Gjithashtu është porti më i madh i vendit, i cili mbulon rreth 85% të import-eksporteve shqiptare të mallrave dhe më i rëndësishmi në transportin detar të udhëtarve. Durrësi dhe arkitektura e tij ka lidhje të ngushta me Italinë. Qyteti është i projektuar sipas modelit të qyteteve të rilindjes europiane. Në ditët e sotme, rrugët, porti, kafenet moderne, hotelet dhe ndërtesat me ndërthurjen e arkitekturës italiane me atë të realizmit socialist e bëjnë qytetin të jetë mjaft tërheqës, me një stil të veçantë dhe unik. Shëtitorja Taulantia, zemra e Durrësit, është padyshim emblema e qytetit bregdetar. Shëtitorja e njohur buzdetit, e cila ka një shtrirje të gjerë, ofron një pejzazh mjaft të bukur. Në qendër të saj gjendet edhe një monument interesant i trashëguar që nga koha e komunizmit. Skulptura e monumentit të rezistencës i dedikohet luftës kundër pushtimit fashist nga Italia. I quajtur në ditët e sotme si ushtari panjohur, vazhdon të jap bukurinë sheshit dhe mbetet një vend mjaft tërheqës për të bërë foto nga turistët e shumtë. E gjithë via bregdetare e qytetit është e mbushur me bare, restorante dhe vende argëtimi, ku vizitorët mund të provojnë ushqime të traditës vendase. Më së shumti shërbehen prodhimet e detit, por mund të gjenden edhe restorante ku ofrohet kuzhina e mishit. Kaçori pranë portës hyrëse të portit të Durrësit. Këtu mund të kaloni pak kohë me Tina Turner, John Lennon, Mick Jagger, shpresojmë që vitin tjetër kemi dhe Jim Morrison.
Durrësi është një qendër e rëndësishme arkeologjike, një nga më të mëdhat në Shqipëri. Njohur ndryshe si taverna e Adriatikut, mirëpret turist nga e gjithë bota. Vendosja në qendër të vëmendjes si një nga qytetet më të lashta ilire bën të mundur që të jetë vizitueshëm jo vetëm në stinën e Verës për shkak të Bregdetit, por në të gjitha stinat e vitit si një qendër e rëndësishme kulturore. Trashëgimia arkeologjike e Durrësit i bën të mundur që çdo dursak të ndjehet krenar për qytetin e tij, dhe jo vetëm ata. Ndiqni 5 vendet historike të cilat çdo turist duhet të vizitojë në Durrës. Torra Veneciane. Kulla rrethore. Torra, u ndërtua në shekullin e 15 mbi kullën bizantine. Kjo dëshmohet nga prania e bllloqeve nga rrethoja e mëparshme, e fragmenteve arkitektonike dhe reljeveve antike. Kulla ka diametrin 16 metra dhe lartësinë 9 metra. Kulla është e pajisur me 5 frëngji dhe 3 ndarje, kthina. Perimetri sipër mbyllet me bedena. Sheshtregu i periudës bizantine është ndërtuar në qendrën tradicionale të Dyrrahut antik. Ai zinte pozicion qendror në raport me ndërtimet e mëdha publike dhe fetare të periudës bizantine. Paraqitja arkitekturore e tij dëshmon funksionin e një sheshtregu të hapur rrethor me portik. Në qendër të sheshtregut ka një podium dhe pus, mbi një shtroj pllakash mermeri që mbulojnë dyshemen deri pranë kolonadës me një perimetër 40 metra. Përreth këtij portiku në formë rrezore ngriheshin ambiente shërbimi. Teknika e ndërtimit, materiali përdorur dhe shtresa kulturore e datojnë këtë monument si bashkëkohës të ndërtimeve publike të perandorëve Anastas dhe Justinian në fillim të shekullit të 6 të erës sonë. Ky udhëtim në kohë paraqitet me ulje dhe ngritje, të cilat përfaqësohen në mënyrë simbolike nga rampa këmbësore. Rampa këmbësore është një element shumë i përdorur në arkitekturën botërore, por pothuajse inekzistent në Shqipëri. Ajo ndihmon që në mënyrë delikate dhe pa ndërhyrje të rrezikshme për këto trashëgimi historike, të mundësohet një ecje më afër historisë të qytetit të Durrësit. Durrësi që në themelimin e tij u mbrojt me mure rrethuese ndërtuar me bloqe ciklopik. Mbi këtë bazë në shekujt në vazhdim deri në periudhën qytetare ilire dhe romake. Muret e qytetit u zgjeruan bashkë me zhvillimin topografik të tij. Muret rrethues që shihen sot janë ndërtuar nga perandori bizantin Anastasi I parë, i cili është ndroi atë në një nga qytetet më të fortifikuar në Adriatik. Riparime në mure janë kryer edhe pas tërmetit shkatërrues të vitit 1273. Aktualisht, muret mesjetar me lartësi afro 15 metra, si dhe tre hyrje disa kulla fortifikuese, ruhen në afro 1/3 e gjatësisë fillestare të kështjellës së qytetit. Amfiteatri i Durrësit, më i madhi dhe më i rëndësishmi, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan, është ndërtuar në fillim të shekullit të parë të erës sonë, gjatë sundimit të perandorit Trajan. Ai ka vlera të veçanta arkitekturore dhe artistike dhe mund të krahasohet me monumentet e kësaj periudhe të Pompejit dhe Kapuas në Itali. Amfiteatri ka trajt elipsi me diametër 136 metra dhe lartësi rreth 20 metra. Shkallarja për shikuesit e veshur me pllaka të bardha merrte 15.000 deri në 20.000 veta, ndërsa në arenë zhvilloheshin luftimet e gladiatorëve. Ky amfiteatër ka arkitekturë romake dhe ndërtimi i tij në qendër të qytetit, 350 metra larg detit, fillon në rrafshin e arenës 5.5 metra mbi nivelin e detit, ndërsa 2/3 mbështetet në kodër. Zbulimi i arenës qartësoi dhe funksionin e amfiteatrit. Lojrat në amfiteatrot antik u ndaluan nga perandori romak Honor në vitin 404 të erës sonë. Zbulimi i amfiteatrit filloi në vitin 1966 deri në vitin 1970. Paralel me monumentin, u zbuluan varret mesjetare në zonën e arenës. Në vitet në vazhdim janë kryer disa ekspedita, të cilat i kanë plotësuar të dhënat dokumentare dhe arkitektonike mbi këtë monument. Amfiteatri 2700 vjeçar qëndron mes 30 amfiteatrove të zbuluar të botës antike nga Roma deri në Budapest dhe Lyon.
Pas pjesës historike tani do të kalojmë te plazhet më interesante të Adriatikut Qendror. Plazhi i Currilave, plazhi i Kallmit, plazhi Rinia, Kepi Rodonit, plazhi Generalit Spilleja dhe shumë plazhe të tjera. Ndiqini. Plazhet e Tursit. Plazhi i Currilave, e njohur ndryshe si plazhi i Dursakëve, është një plazh piktoresk, dikur ka qenë nga më të bukurit në vend dhe me ujëra shumë të pastër. Në ditët e sotme, numri frekuentuesve është shtuar. Nuk janë vetëm Dursakët, por edhe një pjesë e mirë e pushuesve vijnë nga Tirana për frekuentim ditor. Plazhet e Kallmit janë një pasuri e madhe që natyra i ka falur qytetit të Durrësit. Bukuria natyrore që e karakterizon këtë zonë e bën atë mjaft tërheqëse për sytë turistëve. Kallmi është një nga zonat e vetme në Durrës që deri tani i ka shpëtuar betonimit, ku syri të zë vetëm lokalet e improvisuar prej druri që presin pushuesit. Kallmi ka qenë një territor krejtësisht i bllokuar ushtarakisht gjatë gjithë gjysmës së dytë të shekullit të 20. Diktatura komuniste në vitet 1970 e militarizoi plotësisht zonën me bunker dhe mini repart e armësh të artilerisë bregdetare. Kallmi ka nisur të frekuentohet pas viteve 2000, kur magazinet dhe tunelet ushtarake u zbrazën nga armët dhe eksplozivët e rrezikshëm. Në ndryshim nga plazhet e mëdhenj ranor të Durrësit, Kallmi përbëhet nga gjire të vegjël detar me plazhe shkëmbor. Ky është ndër të paktat vende përgjatë vijës bregdetare të Durrësit që të kujton plazhet e Rivierës Joniane. Gjiret e vegjël dhe gjelbërimi që fillon menjëherë pas tyre i joshin pushuesit duke i bërë këto plazhe të jenë mjaft të frekuentuar vitet e fundit. Durrësi ofron një vit të bollshëm bregdetare me një numër të konsiderueshëm plazhesh, lokalesh, hotelesh dhe argëtimesh deri në Kavaj. Shumë pranë Tiranës, është një zgjedhje shpejtë dhe komode për të bërë një ditë plazh. Plazhi i Durrësit është plazhi më i populluar i Shqipërisë për shkak të përqendrimit të madh të hoteleve dhe qendrave të banimit. I frekuentuar që nga periudha socialiste, sot është ndër plazhet ku mund të gjesh shërbime për të gjitha kategoritë dhe nivelet e pushuesve. Së fundi, këto plazhe janë mjaft të preferuar edhe nga të apasionuarit e sporteve të ujit, të cilët e shohin si një vend mjaft të përshtatshëm për ushtrimin e këtyre sporteve. Rëra e bollshme e bën plazhin e Durrësit jo vetëm të dobishëm nga ana shëndetësore, por edhe një plazh të përshtatshëm për familjarët që mund të pushojnë të qetë bashkë me fëmijët e tyre. Adriatikut që përbëjnë këto plazhe, mundësojnë banja detare dhe peshkimin, pothuajse gjatë gjithë vitit. Të gjitha këto e bëjnë plazhin e Durrësit një mundësi që nuk duhet humbur. Rreth 11 kilometra në veri të qytetit të Durrësit, shtrihet plazhi i Bishtkamzës, që përgjithsisht njihet si plazhi i sektorit Rinia. Rëra, deti, laguna dhe kurora e gjelbër në hyrje të plazhit, vitet e fundit e kanë bërë një vend mjaft tërheqës për pushuesit. Rruga nga Durrësi deri në kurorën e gjelbëruar me pisha, në të gjithë gjatësinë prej 11 kilometrash, përshkohet në 10 minuta. Shumë kush që shkon për herë të parë befasohet. Sa po afrohesh në fshat, gjëja e parë që të del para syve është kurora e gjelbër. Me t'ju afruar brezit me pisha, ndihet era e detit dhe shpaloset laguna, e cila ndahet thuajse në mënyrë të barabartë nga rruga.
kurora e gjelbër nis në pikën skajore të Porto Romanos dhe vion deri afër grykderdhjes së lumit Ersen në det. Gjerësia e pyllit të dendur diku zgjerohet dhe diku ngushtohet. Në të dy anët shtrihet laguna e cila është harta, me gjire dhe parcela toke të gjelbëruara, të krijuara nga baticat dhe zbaticat e detit, e cila është një atraksion më vete për pushuesit. Në orët e para të mëngjesit, laguna zbardhet e gjitha nga pulbardat, lelekët dhe shumë shpend të tjerë që fluturojnë ulët për të gjetur ushqim. Ndërsa në orët e pasdites së vonë, këta shpend fluturojnë mbi kokat e pushuesve, duke krijuar një pamje mahnitëse. Plazhi në këtë zonë është mjaft i preferuar për shkak të pozicionit shumë të mirë gjeografik. Ujë të pastër, brezit të gjerë të Rërës, kurorës së gjelbër të pyllit me pisha dhe shërbimit me çmime të lira. Veç si përfaqe së bollshme me Rërë, plazhi është i cekët, paleshterik e pagur, shumë i pastër dhe fryn e re lehtë thuajse çdo ditë, duke mbajtur të freskët gjithë vijën bregdetare, pavarësisht temperaturave të mjedisit. Cekët të detit, pozicionimi i favorshëm i erave krijon mundësinë e ushtrimit të sporteve ujore, të cilat tashmë edhe në Shqipëri nuk mungojnë. Duke marrë rrugën për në veri, drejt kepit të Rodonit, përpara na shfaqet xhiri i Lalzit, i cili mirëpret turist shqiptar edhe të huaj. Dursi ka një bregdet me një gjatësi rreth 62 km, prej të cilit 25 i përkasin vetëm xhirit dretar të Lalzit. Nuk po zgjatem më me xhirin e Lalzit, sepse destinacioni jonë është kepi i Rodonit. Thank you.
kepi i Rodonit është një rrip toke në formë gadishulli, që futet në brendësi të detit Adriatik. Ai shtrihet në formë trekëndshi midis gjirit të Rodonit në veri dhe atij të Lalzit në jug. Në veri të tij derdhet lumi i Ishmit, një nga lumenjtë e vegjël të Shqipërisë. Ai është kepi më i madh në Shqipëri, i cili mbyll nga ana e jugut gjirin e Drinit. Gadishulli me gjatësi 3 km, të mahnit me gjelbërimin e Harlisur, me brigjet e lartë deri në 30 metra, krejtësisht të gëryer nga erozioni detar, që përfundojnë me falezën e Rodonit. Një nga monumentet më të bukur natyror, me një pamje relaksuese, kundërturet e kaltra e detit dhe i gjelbra e bregut. Kepi i Rodonit, që mban emrin e një hyjnie ilire të ngjashëm me Poseidonin Helen dhe Neptunin Romak, të njohur në mitologji si perëndi të detit, është një nga pjesët më të bukura dhe strategjike të bregdetit shqiptar. Duke vazhduar rrugën në këmb, nga Maja e Kepit, të hapet një pamje mahnitshme e kështjellës së ndërtuar nga heroin kombëtar Skënderbeu, që mban edhe sot emrin e tij. Në kala mund të mbërrish duke ndjekur për rreth 1.5 km vijën bregdetare, por udhëtimi është shumë më i këndshëm nëse shfrytëzohet shtegu kodrinor, i cili pasi të prezanton memorinë e bunkerëve të vendosur në kodër, më pas të zbret mes gjelbërimit dhe një peizazhi mahnitës, ku disa shkallë të punuara me shtuf të çojnë drejt kalas. Kalaja e Rodonit u ndërtua nga Skënderbeu rreth viteve 1451-1452. Ndërkohë që punime plotësuese në të u bën edhe në vitin 1463, kur Skënderbeu solli disa mjeshtra raguzian të ndërtimit. Pas vdekjes së Skënderbeut, Kalaja u mor nën kontroll nga Venediku, i cili në vitet 1500, kur Durrësi nisi të kërcënohej nga Osmanët, ndërmorën punime për rindërtimin e saj. Qëllimi i ndërtimit të kësaj kalaje nga Skënderbeu ishte sigurimi i një daljeje komunikimi në bregdet, i cili kontrolloi nga venecianët, të cilët gjithmonë shikonin politikën e Skënderbeut me dyshim. Ndërkohë, kalaja do të shfrytëzoi ndoshta edhe si stacion i fundit i Skënderbeut për t'u larguar drejt Italisë, në rastin e një sulmi fatal turk. Vite më vonë, pasi u pushtua prej turqve, kalaja e Rodonit nuk u shfrytëzua më për qëllime ushtarake. Për të mbrojtur ajo kërkonte punime plotësuese, por ishte edhe prej lehtë për të goditur nga artileria e anijeve të luftës. Kështu ajo u braktis për të quajtur një relike e kohës së shkuar. U la jashtë kujdesit për të shndërruar në Rënoj. Turistët dhe pushuesit mund të vizitojnë një tjetër bukuri që të ofron natyra në këtë zonë. Në shpatin verjor të Kepit, gjendet kisha franceskane e Shëndout, një destinacion për pelegrinët, për shkak të fuqive të saj për lindshmërinë. Një ndër kishat më të dëgjuara të zonës së periudhës së mesjetës shqiptare është edhe kisha e Shëndout. Kjo edhe për shkak të ndërtimeve që bëri Skënderbeu në atë zonë të Kepit në shekullin e 15. Indirekt, ajo quhej edhe kisha e Skënderbeut. Monumenti sot paraqet vlera si një ndërtesë që i takon arkitekturës romano-gotike të shekullit të 13. Vlerave të saj monumentale, të lidhjes së ekzistencës së saj me njërën nga periudhat më të shquara të historisë së Shqipërisë, si dhe për shkak të pozicionit gjeografik dhe peizazhit mahnitës, kisha e Shëndout është njëra nga pikat më të vizituara për turistët dhe vizitorët vendas. Ajo kishë dhe zonat përreth konsiderohen vendi shenjtë, dhe çdo datë 13 qershor të çdo viti bëhen vend pelegrinazhi dhe feste, ku vijnë jo vetëm banorët e zonave përreth, por edhe turistë dhe vizitorë të tjerë nga e gjithë Shqipëria. Kepi dhe plazhi Rodonit janë një mrekulli e natyrës shqiptare. Atje bregdeti përbëhet nga shkëmbinj, të cilët krijojnë gjire me rërë, të cilat janë në vetvete mini plazhe të një cilësie të lartë, për shkak të pastërtisë së tyre dhe ujit kristal të detit. Deti me përbërje shkëmbore dhe me një flore faun nënujore të hatashme, përmban pasuri për amatorët e zhytjeve.
Ata që e kanë provuar këtë plazh dhe që kanë parë mrekullitë e kepit të Rodonit, është vështirë të mos kthehen më me pushime. Kepi Rodonit është futur në gujta turistike të Shqipërisë dhe të turistëve të shumë vendeve të botës, të cilët janë të përhershëm dhe shtohen nga viti në vit. Tani po largohemi nga Kepi Rodonit për të drejtuar më në jug. Duke vazhduar rrugën më tej drejt jugut, pranë plazhit të Gjeneralit, ndodhet edhe një vend mjaft i veçantë, zhytur mes gjelbërimit dhe qetësisë. Këtu jemi në fundin e gjirit të Durrësit, në Camping Paemër, një ndër plazhet e vetme ku pushuesit mund të vinë me një çadër ose rulon e tyre për të jetuar në simbioz me natyrën. Turistë nga gjithë bota duket sikur e kanë zbuluar para nesh këtë mrekulli, pasi prej 8 vitesh është populluar dhe vazhdon të popullohet vetëm prej tyre. Është vendi përsosë për të gjithë ata që dashurojnë natyrën dhe për pak ditë duan të largohen nga betoni i luksit i përditshëm për të pushuar në krahat e saj. Plazhi i Gjeneralit është pjesa më e bukur dhe më tërheqëse në të gjithë Rivjerën Kavajase, të përbërë prej 30 kilometrash vij bregdetare, i cili të bën ta dashurosh që në momentin që të shfaqet befas në horizont, sapo ke kaluar kodrat e kryevidhit. Ai ishte një gjeneral italian i luftës së dytë botërore, i cili erdhi në Shqipëri në fillim të viteve 40, në kohën kur Italia pushtoi Shqipërinë. Gjatë një ekspedite të zakonshme në zonën e Kavajës, kryesisht në fshatin Bardhor, ai hasi në një gjitë të mrekullueshëm rreth 400 metra të gjerë, i cili puthej nga një detë thellësisht blu, duke formuar një vij bregdetare të thërmuar për shkak të shkëmbimeve të shumtë, i cili mbyllej majtas dhe djathtas nga dy kepa në formë patkoje. Ky xhep i bruzë blu vishej nga kodra të buta dhe shkurrat të gjelbëta të cilat e mahnitën gjeneralin. Dhe jashtë kontekstit të luftës, ai mendoi se ky ishte një gjë mrekullueshëm për të bërë plazh. Pako pasi u larguan në Itali, ai e vizitoi edhe një herë këtë vend me familjen e tij. Por këtë herë nga deti. Deri atëherë edhe tani kanë kaluar më shumë se 60 vjet dhe ky vend vazhdon të quhet Plazhi i Gjeneralit për shkak të frekuentimit që ushtaraku i bëri atij për vite me radhë derisa lufta mbaroi. Kepat shkëmbor që e rrethojnë janë konglomeratik dhe kanë mbushur bregun me zaje të vegjël shumë gjyrësh që formojnë një mozaik të mahnitshëm, i cili harmonizohet me blunë e ujit, të gjelbrën e shkurreve dhe të verdhën e rërës së plazhit. Bota ujore është e pasur me peshq të llojeve të ndryshëm dhe me një specie të veçantë breshke detare, e cila ka zgjedhur pikërisht këtë plazh të vogël për të mbarështuar llojin e saj. Panorama e xhirit është fantastike. Ajo të krijon një ndjesi të plotë qetësie dhe shplodhjeje, të bën ta dashurosh natyrën.
Gjatë kësaj vije bregdetare rreth 30 km të gjatë, do të hasni një sër fshatrash bregdetar. Por një nga fshatrat më të mëdha dhe me një bregdet të frekuentueshëm është Spileja, të cilën do ta vizitojmë tani. Plazhi është disa kilometra i gjatë dhe përshkohet fund e krye nga kurora pishash vjetra vjeçare, të cilat gjatë periudhës së tranzicionit patën fatin e madh jo vetëm që të jetonin, por edhe të mos bezdiseshin nga ndërtesat e shumta që u ndërtuan në Durrës dhe Golem. Via bregdetare Spilles është mjaft e gjerë, nga 50 në 200 metra gjerësi dhe disa kilometra i gjatë. Rëra e plazhit nuk është thjesht qetësuese. Ajo është edhe mjaft kuruese dhe shumë pushues vijnë aty vetëm për të. Deti shtrihet pafund në pjesën jugore, deri në grukderdhjen e Shkumbinit. Ndërsa në veri ndahet me plazhin e Gjeneralit. Çfarë mund të vizitoni tjetër? Nëse dëshironi turizëm kulturor, lëreni pas Spilen, dilni në rrugën kryesore dhe vizitoni Kalan e Bashtovës. Kalaja e Bashtovës është një monument kulture me vlerë që ju do t'a gjeni vetëm disa kilometra nga Spileja dhe dëshmon për gjurmët e qytetërimit dhe civilizimit. Kështjella është ndërtuar në shekullin e 15 dhe u ka shërbyer venecianëve për shkëmbime tregtare. Zona e Bashtovës është përmendur si një port lumor në Shkumbin, si dhe një qendër e eksportit të drithrave. Kalaja ka trajt 4 këndore me përmasa 60 me 90 metra. Pjesa perëndimore e saj është rindërtuar në shekullin e 18. Muret e saj kanë një lartësi prej 9 metrash. Mendohet se kjo kështjellë ka qenë 2 katshe, ku një kat i saj është i fundosur nën tokë. E veçanta e kësaj kalaje është se kjo është e vetmja kala në Ballkan e ndërtuar në fush. Rrethinat e saj kanë mbetur të plota dhe sot ruhen si një monument kulture nga shteti shqiptar. Pasuri kulturore dhe me shumë vlera, mbylli mundësimin tonë të parë në Albania Road Trip.